σου ναυτιλί που να με γαργό. Σκένα, 2, 3, 10, μοτόρ. Τα μοτόρ, τζιρόιμ. Λεντόνια φιάλα, λόγια. Θα βρει ο Ντοτζένι βιβλιοτέκ. Κούκα βιβλιοτέκ του. Νος βιβλιοτέκος. Νο βιβλιοτέκος. Νο βιβλιοτέκον. Άντε εδώ το πούθι, τσίκ. Το σίω με τον πούθι. Ναι, να σε κασούμε πούθι. Για όμως. Si përfundim me gjetëm një bibliotekë virtuale. Unë do doja që të kishte më tepër biblioteka. I lumtë atyre që lexojnë dhe pasurojnë shpirtin e tyre dhe nesër bëjnë karrierë. Kemi balet dhe nuk kam për të recituar asgjë. I see trees of green, red roses too. I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying how do you do. They're really saying I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I ever knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Albana dhe Jurgeni shoqërojnë Sabri Fejzullahun dhe Rozana Radi në këtë performancë. Bravo. Shisa simpatike është kjo balerinë e televizionit Klan, si Tinkerbell. Bravo. Rozana dhe Sabriu na dha një mesazh kaq të bukur. Harojmë ndonjëherë t'i themi të dua njerëzve që kemi pranë, në familje, njeriu që duam, fëmijëve, shokëve, miqve. Bëjeni edhe ju këtu tani, përqafoni njëri tjetrin. Ti themi një mesazh gjithë njerëzve, duke ndonjëherë si patetike, tingëllon si shumë e konsumuar, po njerëzit kanë shumë nevojë ta dëgjojnë fjalën të dua. Dua të them dhe unë një të dua. Dua dhe unë të themi të dua, Mariana. Të dua tani.
Po më në fund një deklarat dashurie dhe për tanin, se kemi dy net që e lakojmë, dy episode. Tani një pytje kam, kam dëgjuar që e qonë në bibliotek vazhdimisht Sabrion, qëfar do që ti bësh këti djali 20 vjeçar, ku do të shkollosh, ku do të tja kanalizosh aftësi dhe talentet? Ky ka 4 javë, jam 20 vjeç, më thot mua. Jam 20 vjeç, jam 20 vjeç, tash haj qojnë shkollë. Tash 20 vjeç dhe qojnë pornografi, se praktikën e di, po nuk di kur ka lindur baleti. Dhe do bëj dhe praktikën, tani ja ka kërkuar Albi, Albi do të amësojmë në fakultet për koreografi. Do thua që Sabri, mos më sha, mos më sha të lutëm. Duam shumë që të kualifikojmë edhe më lartë të bëjmë me master. Masterin ku? Masterin do të qëjmë për riedukim, se më qmëndi. Po qasë më thotë, ke buba në kokë, je qmëndur, qarë kërkon, nuk të ngre do të këtu, do më ngresh i them. Se kjo është gjithmonë gentleman. Jo, nuk e thua ti këtë. Nuk e thua ti këtë, e thot ai vetë. Jam gentleman dhe rozi thonësha zemën dhe qakë. Alketa, ju lutem, kam 4 javë një parfum kam marë. 4 javë. Të paktën një domësili tjetër e duat madhë. Ose një çantë. A mund të them diçka? Me qenë ka shumë i shikuar dance vithmi dhe që e din gjithë, ti përshëndes nga zemra me qenë ma i moshuarin nga pjesëmarrësi që jemi këtu sonte, gjithë shqiptarët ku do janë në botë, i duam shumë, falënderit shumë që na shikoni. Pikët, Robert, pikët. 9 pikët. Balbona? Sabri, ti je 20 vjeç. Je vërtet 20 vjeç. Energjia jote nuk të çon më lart. Në fakt sot më shumë ankesa, meqense jemi në kërcim, kam më shumë ankesa kam për Rozanën sesa për ju. Sot keni qenë një shkëlqim. Rozana, kam përshtypje që 2-3 lëvizje, më fali lirë që po thullem profesion, por i ndjeva. Ishin gabim, nuk i shjova shumë. 2-3, e diti për qa përflasim. Di vetëm për një lëvizje, që është te për e vështirë dhe për profesionistët, besoj që e din të tërë, vetëm një. Me gjitha të me qënë se unë pretendoj, sepse ti e një kërcimtare e shkëllqyër, pretendoj që erën tjetër atë lëvizjen të arribësh, po të arribësh... Do të bëj me Sabri unë. Me Sabri unë, për e së shizit vijarë. Ilir. Sabri. Këtu më sole me këtë këngë Louis Armstrong, një këngë që vështirë të arrojë kushdo që e dëgjon. Dhe të them të drejtën me atë prezencën tënde, me atë qëndrimin tënde, më sole e ka jo, nata e parë sërishtë. Rozana, të kam gjanë me zërrejme? Jo, edhe ti vetë ndoshta e pe këtë momentin e ndoshta i dhe mundësis vetës më shumë, si tonë, pozitivitet për të përvuar sa më të pamundurën, dhe për këtë unë të respektoj, edhe pse ishte pak e vështirë të arrije. Por të dy, keni një vendosëmëri shumë të qëndrushme që më pëlqenë, edhe sidomos për ty, Sabri, në moshën tënde, të marrësh përsi për të bësh ato ngritje me vajzat, përsëri për përdorë fjallën ngritje dhe jo pa djeshkën, sepse nuk duat të ofendoj askënd në anën profesionale. Ishte vërtet shumë impresionuese. Dhe për këtë arsye të dyve ju përgëzoj dhe falënderit. Pikët. Atëre Berti e dha, Bona? 8 për mua sot. 8! Tet pik 3? Nuk ulemi do të aty të kjo, apo jo? Ulemi? 8.3? Sa kishit juve se nuk i mbaj mëndun këto mbledhjet kumulative të pikve? Ju jeni 8.6. Nuk ulemi do të atjev. Ska gjë, sigurisht që ska gjë. Jeta është e bukur, jeta vazhdon. Si është shpreha ime në prova, sukseset njetë. Sukseset njetë.